Well, the political dialogue is key, Franco, because I think you made the point yourself that unless you solve, you know, the underlying political... Dialogu politik është kyç, Franco, sepse mendoj se e theksove edhe ti, se nëse nuk zgjidhen tensionet bazë politike, atëherë këto lloj aktesh dhune, ekstremitetet, ngatrestarët kanë përherë hapësirë për keqbërje. E di që Miroslav Lajçak, i dërguari speciali i Bashkimit Evropian për dialogun, ishte në Prishtinë. Ai ishte edhe në Beograd, pra Bashkimi Evropian po e vazhdon këtë. Franko, mbase e ke dëgjuar disa ditë më parë, ishte një samit i madh në Shkup, ku Komisioni i BE-s nxorri paktin e ri të rritjes për Ballkanin Perëndimor dhe Gert Jan Kupmani, drejtori i përgjithshëm i Komisionit Evropian, po e prezantonte. Bashkimi Evropian po planifikon të investojë 6 miliardë në ekonomi, edhe Kosova u përfaqësua natyrisht. Ideja këtu është që këto investime në energji, transport, tregti, në shërbimet e mallrave do të lidhen me bashkëpunim mes vendeve. Nëse nuk bashkëpunoni, nëse nuk zgjidhni problemet politike, nuk i merrni paratë dhe një mundësi e madhe do të shpërdorohej. Me sa duket, sipas njerëzve këtu në Bruksel, mund të dyfishoj madhësinë e ekonomive rajonale nëse ecën me sukses. Kështu që premtimi, integrimi ekonomik, hapja e kufive, projektet e infrastrukturës tregtare është ende i fuqishëm. Sa më shumë të krijohen këto lloj ndërvarësie ekonomike, aq më shumë njerëzit do t'i shohin mosmarrveshjet politike si fare të kota, të vjetëruara, të dalë nga moda, që s'u shërben interesave të askujt. Ndoshta ndihmon disa politikanë të zgjidhen, por si shërben interesit të popullit? Mendoj se po, ke të drejtë. Të mos nënvlerësojmë domethënien e dhunës, prandaj KFOR-i është përforcuar. Të mos e përdorim si pretekst për të bllokuar dhe për të ndalur nismat politike dhe ekonomike. The significance of the violence, that's why KFOR is being reinforced, but let's not use that as a pretext to block and stop the political and economic initiatives.